Jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel, me ju sonte Lirek Sylmeta. Të ndruar shikues, mirë mbrëma, ky është edicioni i lajmeve qendrore në Tribuna Channel, ju njohim me titujt kryesor. Rahman Rama flet për rastin veteranët i gatshëm të japë përgjegjësi për zonën ku komandoj. Dialogu me Serbin flet Kadri Veseli, jo ndarje dhe jo asociacion me kompetenca ekzekutive. Vetëvendosja nuk po gjen aleat për protestë, qytetarët i japin qëndrimet e tyre. Dita pa makina protestohet me bicikleta, kërkohet një Prishtin pa ty. Komandanti Forcës së Sigurisë së Kosovës, Rahman Rama, ka thënë se problemi me listat e veteranëve po dëmton imazhin e Republikës së Kosovës dhe atë ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Thotë se nuk e kupton se me çfarë përgjegjësie morale dikush mund të gëzojë statusin e veteranit luftëtar që nuk i takon. Gjatë luftës, Rahman Rama ishte komandanti zonës operative të Shalës, zonë për të cilën thotë se është i gatshëm të japë sqarime në çdo kohë që është e nevojshme. Po thotë se problemi me listat e veteranëve po dëmton imazhin e Republikës së Kosovës dhe atë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Rahman Rama, që sot udhëheq me institucionit më të besueshëm në vend, Forcën e Sigurisë së Kosovës, i cili ishte komandant i zonës operative të Shalës, thotë se ai është i gatshëm të japë sqarime në çdo kohë që është e nevojshme, por vetëm për zonën që ai ka qenë përgjegjës. Unë kam qenë edhe si antar i Komisionit Qendror dhe mund të them me përgjegjësi për aty ku kam qenë përgjegjës, mund të them edhe mund të dhe edhe sqarime dhe përgjegjësi. Për atë përgjegjësi që jam takon, jam i gatshëm në çdo kohë, në çdo moment të thonë që tja, arsytim ose edhe përgjegjësi. General Rama shprehet i habitur, derisa thotë se nuk e kupton se me çfarë përgjegjësie morale dikush mund të gëzojë një status që nuk i takon. Unë nuk e di se ata veteranë, nëse ka, nuk e di, por nëse ka të rrënshëm, unë nuk e di në kuptimin moral se si mund të merr një titull kur nuk ka qenë. Kur familja tina nuk e din që nuk ka qenë pjesë e luftës, kur kuishit e tina e din, farefisit tina e din, dhe edhe katuni, edhe qyteti e din që ai nuk ka qenë veteran. Unë nuk e di me çfarë përgjegjësie morale njerëzore mund ta gëzojnë një status që nuk i takon. Kto është e pakuptueshme për ne. Ditë më parë, Prokuroria Speciale e Kosovës ka dërguar në gjykatën themelore në Prishtinë listën e plot me mbi 20.000 emra, të cilët po cilësohen persona të cilët përfituan kundërligjëm në emër të statusit të veteranit. Në zonën operative të Shalës u publikuan 187 antar, veteran të cilët prokuroria i kategorizon si të rrëshëm. E akt akuza e dorëzuar në gjykat me emrat dhe të dhënat personale të personave që dyshohet si janë përfitues të kundërligjshëm në emër të statusit të veteranit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, po konsiderohet të jetë e qëllimshme. Njohës të drejtësisë dhe çështjeve politike në Kosovë, po thonë lista të cilën ju shtuan mbi 1300 emra të rinj, u bë me qëllim që të dështohet ky proces tutje në gjykat. Problemi me listat e veteranëve të UÇK-s i njohur tashmë në opinion si një prej çështjeve më të komplikuara dhe vështirë të zgjidhshme, duke se veç është thelluar. Javën që shkoi, Prokuroria Speciale e Kosovës ka ngritur akt akuzë, të cilën e ka dërguar në gjykatën themelore në Prishtinë për lëndën që trajton çështjen e veteranëve të UÇK-s në drejtim të veprës penale keq përdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar. Gjithashtu, publikua lista atyre që dyshohet se përfitojnë kundërligjshëm në emër të statusit të veteranit të luftës, por që në mesin e tyre dolën edhe emrat të cilët kontribuan vërtet gjatë luftës në Kosovë.
Njohës të drejtësisë në Kosovë po thonë se lista të cilës i ushtuan mbi 1300 emra të ri, u bë me qëllim që të dështohet ky proces tutje në gjykatë. Beti Musliu nga IKD thotë se krejt kjo është bërë qëllimshëm. Kjo konsiderojmë që është bërë qëllimshëm nga prokurori i shtetit në mënyrë që të kompromitohet i tërë procesi dhe si i tillë të jetë i dështuar në fazat e mëtejme në gjykatë. Pra, këta emra që janë futur nuk janë emra të cilët janë identifikuar se janë bërë në list në kundërshtim me ligjin. Prandaj edhe nuk janë futur nga prokurori Elias Blakaj, por janë futur qëllimisht nga prokurori i shtetit. Ndërkohë, organizatat që mbrojnë të drejtat e njeriut deklarojnë se publikimi të dhënave personale të personave në fjalë është vepër penale. Bexhet Shala nga KMDLNJ thotë se emrat dhe të dhënat personale nuk është dashur të publikohen në asnjë formë pa një vendim të gjykatës. Në atë mënyrë nuk është dashur që këta emrat të bëhen publik. Po e them pa një vendim gjykatës. Këtu nuk kemi një vendim gjykatës, e cila e lejon bënë publikë të këtë emrë dhe kjo është edhe vepër penale dhe dikur të dojtë i jepë të përgjësi pse kanë dalë këta emrë në publikë, sepse të në qosë të dikush nuk është i denuar me një vendim gjykatës, a i konsiderohet i papajshëm dhe i sa e ka një vendim të plotësit të gjykatës. Beti Musliu nga IKD vlerëson se procesi verifikimit apo pastrimit të listave mund të zgjas me vjetë, por edhe të mos përfundoj fare. Ndërko, organizatat e dalë nga lufta kanë kërkuar shpjegim nga prokuroria se apo bën hetime e riverifikim. Ata kanë kërkuar nga qeveria të filloj me rivlerësimin e gjithë këti procesi me anë të një komisioni. Për rastin veteranët të akuzuar zyrtarisht janë 12 persona, të gjithë antarë të komisionit qeveritar për verifikimin dhe njohjen e statusit të veteranit. Ministri i Punëve të Jashtme Bexhet Pacolli rreth çështjes së veteranëve të rreshëm ka thënë se mirëkupton qëndrimin e aliatëve amerikan dhe shoqërisë civile, por ka një propozim lidhur me këtë problem. Nëse zbulohet se në lista ka veteranë të rreshëm, unë do propozoj që mjetet që i marrin ata të shkojnë tek familjet e atyre që kanë humbur të afërmit e tyre gjatë kohës së luftës, të vrarë, të zhdukur apo të gjymtuar e dhunuar, ka shkruar Pacolli. Kryediplomati ka thënë se shteti dhe shoqëria Kosovës u ka borxh familjeve që kanë një apo më shumë viktima të luftës. Unë vetë ndimoj shumë prej tyre, por shteti duhet të ndimoj institucionalisht. Kështu do të bënim drejtësi të vërtet me viktima të luftës, ka shtuar Pacolli. Lëvizja vetëvendosje nuk po gjen mbështetje për protestën e 29 shtatorit, përmes së cilës do të kundërshtoj veprimet e fundit të presidentit Hashim Thaçi. Përderisa me një qëndrim ndryshe pritej të dilte lidhja demokratike e Kosovës, doli se kjo e fundit nuk do të mbështes protestën e lëvizjes vetëvendosje. Lëvizja vetëvendosje do të mbaj protest më 29 shtator. Për mes kësaj proteste, kjo parti do të kundërshtoj veprimet e fundit të presidentit Hashim Thaçi. Edhe pse pritej se kësaj proteste do t'i bashkoj edhe lidhja demokratike e Kosovës, këta të fundit janë shprehur kundër. Shefi grupit parlamentar të LDK-s, Abdullah Huti, ka deklaruar se në rast se mbetet zgjidhja tek protesta, do t'jetë LDK-ja ajo që do të organizoj demonstrimet të tila paqësore. Nëse vje puna që duhet për mes protestave të tregojnë vullnetin tonë, ne do të marim përsi për vetë këtë aktivitet dhe do të stojmë qytetarët e Kosovës që në bashkohen në këtë demonstrim paqësor. Ndërsa shefi i grupit parlamentar të PSD-s, Dardan Sejdiu, ka thënë se partitë opozitare po garojnë me zvete për tifozeri. Ne unë mendoj që duhet të tekalojmë këtë farë të bërit politik në mënyrë të tifozve. Pra unë jam me këtë ekip dhe unë vesh për këtë bëjt tifo, pa marë parasysh shka ndonë. Shtepër me rëndësi që njerëzit politikën ta kuptojnë si dhe partijë politike, politikën ta kuptojnë përtej mirëmbajtjes e tifozeris dhe themi kështu pretendimeve elektorale që mund t'i kenë. Për këtë ka folur edhe vetë presidenti Hashim Thaçi, i cili ka deklaruar se nuk është në interes të askujt që të protestoj kundër bashkangjitjes së luginës së Preshevës me Kosovën.
nuk mendoj që është një interes të askujt protestohet kundër bashkangjitjes së Preshimit të Veçës dhe Bujan Rovsit, veçanti për atyre që flisnin për të drejtat e shqiptarëve, kështu që unë mendoj që duhet punojmë gjithë bashk për bashkangjitjen e kësaj treve me Kosovën dhe jo të protestohet kundër Preshimit të Veçës dhe Bujan Rovsit. Të njëjtin mendim me presidentin tha që i kanë dhënë edhe kryetari i kuvendit të Kosovës Kadri Veseli, madje i pati edhe një pyetje. Protesta edhe energjia cilën e kemi ndaj individit, përbes nuk i bën hajër Kosovës. Nuk do të më mirë me individit. Une do të bëja pyetje ju si gazetar. Pse temi të opozitës nuk në kanë thirë edhe njëve, mi bën i protest për fjallorin e Aleksandr Vučićit. Protesta e lëvizjes vetëvendosje do të mbahet më 29 shtator. Edhe qytetarët e vendit kanë dhënë qëndrimet e tyre nëse do ta përkrahin protestën e thirrur nga lëvizja vetëvendosje për datën 29 shtator. Dikush po thotë se do e përkrah, dikush tjetër po mendon që kjo protestë është e panevojshme. Për mos pajtimet e tyre me presidentin e vendit Hashim Thaçi, lëvizja vetëvendosje ka organizuar protest me datën 29 shtator. E për këtë protest, qytetarët kanë dhënë qëndrimin e tyre. Kujtim Lushi po thotë se kjo protest duhet të zhvillohet në mënyrë masive. Lushi po e fajson LDK-n për zgjedhjen e Thaçit si president. A i thotë se pjesën më të madhe të fajit për problemet aktuale në vend e ka lidhja demokratike e Kosovës. Natyrisht, çdo lëvizje paqësore, çdo protest, demonstratë që është plotësisht paqësore e qytetëruar, siç na kohije, siç jemi na shqiptarët, duhet të zhvillohet në mënyrën sa më masive. Unë më shumë do ta fajsoja Isa Mustafën me rrethin e vetë se Hashim Thaçin. Se Hashim Thaçi ka detyrë me bo këta, me çbo shtetin e Kosovës. Detyra e tij është zhbërja e shtetit të Kosovës edhe shkatrimi. Dikush tjetër po mendon se protestat nuk janë zgjidhje. Vesel Skënderi po thotë se këto çështje duhet të zgjidhen me dialog të përbashkët e jo me protesta. Jo, nuk ka zgjidhje protesta, do të dialog përbashkët edhe me zgjidhje çështjet. Ndërsa Naim Kadriu po thotë se nuk do ta përkrah protestën e thirrur nga lëvizja vetëvendosje, sepse sipas tij këto protesta janë të panevojshme. Na jemi pensionera, na i qojmë hallet shëndetit tonë, kemi probleme shëndetësore, pensionet janë vogla, që e na prekupon? E dikuj tjetër nuk po i intereson çështja e protestës. Po thonë se kanë preokupime të tjera dhe se nuk e kanë ndërmend të merren me thirrjet e lëvizjes vetëvendosje për protest. Valla jo. Pse nuk bëri? Jeta më ka shkuar protesta 500 lind. Atëherë pse po? Unë po tregoj që Kosova kur më mirë punë se tash si ka pas. Po ky popull i shkret kur më pa knosh. Protesta janë panevojshme. Panevojshme janë. Lëvizja vetëvendosje më 18 shtator konfirmoi protestën e saj për datën 29 shtator. Ani pse për këtë protest ju është bërë thirrje gjithë spektrit politik në vend, ende askush nga partitë tjera nuk ka dalur në përkrahje të iniciativës të lëvizjes vetëvendosje. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka takuar presidentin e Austrisë Aleksander Van der Bellen në Vienë, me të cilin kanë diskutuar me tekst të veçantë për arritjen e marrëveshjes përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Me presidentin Van der Bellen diskutuam për bashkëpunimin ndërmjet Kosovës dhe Austrisë, për liberalizimin e vizave për qytetarët tanë dhe për zhvillimet në Ballkanin Perëndimor, me tekst të veçantë për arritjen e marrëveshjes përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ka shkruar ai. Bëhet e ditur se Thaçi po ashtu ka udhëtuar edhe për në SBA për të marrë pjesë në asamblenë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli ka folur për mediat gjermane rreth dialogut me Serbinë dhe qëndrimit të tij për zgjidhjen finale të mundshme. Veseli ka thënë se nuk do të ketë ndarje dhe shkëmbim territorësh dhe në asnjë mënyrë as asociacion të komunave serbe me kompetenca ekzekutive. Veseli deklaron se kërkesa e Kosovës për luginën e Preshevës lidhet me respektimin e të drejtave të tyre,
ashtu si që kanë serbët të drejta në Kosovë. Nuk do të ketë ndarje dhe nuk do të ketë asociacion me pushtet ekzekutiv, ka deklaruar Veseli. A i ka thënë tutje se Kosova po punon dhe do të punoj që të integrohen sa më shumë të gjitha komunitetet në Kosovë. Në ndërim të veprimtarisë dhe jetës së dëshmorëve, Naim Haxhiu, Kadrih Mehmeti, Shemsedin Haxhiu dhe Xhevxhet Maliqi, sot në komunën e Skënderajt është mbajtur akademi përkujtimore, si dhe është zbuluar pllaka përkujtimore në vendin e rënjes së dëshmorëve të kombit. Zbulimi i kësaj pllake u vlerësua nga të pranishmit si dëshmia e sakrificës më sublime që shqiptarët dhanë për lirinë e Kosovës. Në 20 vjetorin e rënjes heroike, Skënderaj po përkujton dëshmorët Naim Haxhiu, Kadri Mehmeti, Shemsedin Haxhiu dhe Xhevxhet Maliqi. Në vendin e rënjes së tyre u bë zbulimi i pllakës përkujtimore. Zbulimi kësaj pllake u vlerësua nga të pranishmit si dëshmia e sakrificës më sublime që shqiptarët kanë dhënë për lirinë e Kosovës. Deputeti i Kuvendit të Kosovës Bekim Haxhiu theksoi se rënja e dëshmorëve të Prekazit dhe të qyteteve të tjera përfshir gjithë Kosovën, dëshmon se shqiptarët do të jenë bashkë çdo herë. Rënja e dëshmorëve sipas tij është dëshmi e gjallë sa ta luftuan për lirinë e vendit. Sot këtu kemi filluar me një gurë përkujtimor. Për të filluar ndërtimin e këtyre gurëve përkujtimor në vendin e rënjes, për të gjithë dëshmorët. Po fillojmë me Naimin e me Kadriun këtu, jo fort larg vendit të rënjes, po buz rrugës. Që gjithë ata që kalojnë këtej, 33-ja, gjenerat pas gjenerate, të shohin se sa e shtrenjtë është liria që gëzojmë sot. Në emër të kryetarit të Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, para të pranishmëve, me një fjalë rasti u paraqit këshilltari i tij Blerim Latifi, i cili tha se Kosova sot po përkujton një nga momentet më të rënda dhe më sfiduese. 22 shtatori në historinë e ushtrisë lirimtare të Kosovës padyshim është një nga momentet më të rënda dhe më sfiduese. Ajo ka qenë një ditë kur rreth 23.000 ushtarë dhe policë serbë e sulmuan Çavicën nga 6 drejtime. Të thotë ishte një ditë e tmerrshme, një ditë e cila për Serbinë konsiderohet dita e fundit për ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Mirë po, ushtria qlirimtare Kosovës mbjetoj, ushtria qlirimtare Kosovës rezistoj. Në emër të komunës së Skënderajt, drejtori për kulturini dhe sport, Ramis Shala, vlerësoi lart kontributin e të rënëve në luftën e fundit në Kosovë. Me që rast, tha se dëshmorët janë vetë liria e këtij vendi. Dëshmorët janë deri dhe krenaria. Ata nuk ndanë asnjëherë, ndërsa ne sot ndahemi nga pak. Të këti populli që luftoj pareshtur për liri e shekuj në radhë dëshmorët tani dhe në gjakë. Ata jetuan për ne. Muaj shtator është muaj në të cilin janë shënuar disa aktivitete për ndërë të rënjeve të dëshmorëve të kombit gjatë luftës së fundit për liri në Kosovë. E pikërisht sot bëhen 20 vjet nga rënja heroike e komandantit të ushtrisë qlirimtare të Kosovës Femela Drovci dhe bashortës së tij Xhev Krasniqi Ladrovci, po ashtu njëra ndër luftëtarët e para të UÇK-s. Çifti Fehmi e Xhev Ladrovci ishin ndër figurat më emblematike të organizimit dhe luftës për lirinë e Kosovë, të cilët ranë me 22 shtator të vitit 1998 në një betejë të vështirë e të pabarabartë me forcat serbe pas një qëndrese heroike të Fehmiut, Xhevës dhe luftëtarve tjerë të UÇK-s në fortesat e ngritura në Çiçavicë. Bashkë me ta ra edhe studentja Fatime Hetemi dhe shumë dëshmorë të tjerë. Femel Ladrovci ishte komandant i brigadës 114 të UÇK-s, emrin e të cilit do të mbaj kjo brigadë. Të enjtën e kësaj jave në sheshin e Drenasit, janë vendosur shtatorët e dëshmorëve Femi dhe Xhev Ladrovci. Ndërojmë temë të informacionit. Në ditën ndërkombëtare, dita pa makina, edhe kryeqyteti është bashkuar javës së lëvizshmërisë në Republikën e Kosovës
Në përkujtim të jetës publike qytetare të lirë nga zhurmat, stresi dhe ndotja e makinave. E në këtë ditë, ku janë zhvilluar shumë aktivitete, qytetarët kanë dalë me bicikleta në rrugët kryesore të Prishtinës, në shenjë proteste duke kërkuar një Prishtinë të pastër me hapësira gjelbruese e patym. Edhe këtë vit, si çdo vit tjetër, ka filluar java e lëvizshmërisë pa makina. E kryeqyteti ynë është bashkuar kësaj ngjarje në përkujtim të jetës publike qytetare, të lirë nga zhurmat, stresi dhe ndotja makinave. Sevdi Elama, këshilltare ushtruesit të detyres së ministrit, Fatmir Matushit, tha se pjesëmarrja aktive qytetarëve në përmirësimin e gjendjes së mjedisit është indikator që tashmë mjedisi dhe mbrojtja e tij janë prioritet i qeverisë dhe shoqërisë. Ministria Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor është përkuese aktiviteteve të tilla që synojnë sensibilizimin e qytetarëve që të pak të një ditë të lënë makinat e tyre që mëtojnë lënë të dëmshme për organizmin dhe si një përpjekje për të kontribuar në mbrojtjen e mjedisit dhe të zëvendësojnë ato me bicikleta apo me mjete më miqësore për mjedisin. Eluan Hasanaj, drejtori Let's Do It Kosova, ka thënë se kjo javë është më e rëndësishme për mjedisin në Kosovë. Ai pati një kërkesë. Po ta përdorim më pak makinën, ta përdorim transportin publik, ta përdorim bicikletën, por njëkohësisht edhe të kërkojmë prej komunave që në planet e tyre të fillojnë të mendojnë më seriozisht për shtigje për biciklistë, për shtigje për këmbësorë. E si shenjë proteste në kryeqytet ka dalë edhe organizata Adventure Trips Kosova, të cilës së bashku me bicikletat në rrugët e Prishtinës kanë kërkuar një mjedis të pastër dhe një Prishtinë patym. Po i zhdash, për shembull, ma shumë shtegje me bosë, në shesh, për shembull, sepse në hapsirën ku ne takojmë i zakonisht, këtu të shesh i Ibrahim Rukova për çdo javë, do me thonë nuk është e leju me bicikleta, ndaj na duhet me dalë pasaj rrugët kryesore të qytetit. Ne ju themi jo makinave dhe po bicikletave, edhe sa ma shumë e përdorë bicikletën edhe me idonë fund tymit i cili gjendet në Prishtinë. Java lëvizshmërisë në Kosovë shënuar gjatë 16 dhe 22 shtatorit, ndërko që u përcëll me aktivitete në 7 qytetet ndryshme, si Mitrovic, Pej, Ferizaj, Prizren, Gjakov, Gjilan dhe Prishtin. Një konstatim nga qendra për studimet të avancuara po tregon se fëmijet janë përdoruesit më të shpesh të internetit. Por hulumtimet tregojnë se ata nuk e përdorin internetin për qëllimet të duhura. Madje mësimdhënësit ankohen se nxënësit kohën më të madhe në internet e kalojnë duke luajtur e jo duke mësuar. Fëmijët janë më të shpeshtit që përdorin internetin, por ata nuk e përdorin në mënyrë të duhur. Kështu të paktën po konstaton një hulumtim nga qendra për studime të avancuara. Drejtoresha e kësaj qendre, Teuta Zymeri, thotë se numri i përdoruesve është rritur çdo vit. Madje ajo ka përmendur edhe disa rreziqe që fëmijët mund të hasin nga përdorimi tepër i internetit. Tek pamjet e përpashtashme nuk hin vetëm pornografia, janë edhe pamjet e dhunshme, si që është për shembull videot ndryshme ku ka dhunë të madhe duke i ja prej kokën dikujt apo gjëra cilat nuk janë përshtatshme dhe ndikojnë negativisht në perceptimin për jetën në të ardhmen tek ta fëmijë. Ndërkaq, Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë ka botuar pakon me udhëzues udhëtimin nëpër internet, dedikuar nxënësve, mësimdhënësve dhe prindërve. Alinda Islamaj, arsimtare dhe koordinatore cilësisë në shkollën fillore Dardania, tha se po planifikojnë t'i përdorin këta udhëzues në kuadër të një lëndës zgjedhore. Me qenësën i kërkisën, për pakot i këshim bërë në qeshur të vitit e kaluar, si lëndës zgjedhore, vetë Ministri i Arsimit na njoftoi që sepse ajo ka përgatitur pakët të posaçme dhe kërkisa jonë është e realizueshme. Ne kemi marrë pakët pasi u shpërndan librat shkollor për këtë vit. Këndër Halimi nga shkolla fillore Fajkonica po thot se fëmijët kohën më të madhe kalojnë në internet, jo për të mësuar, po për të luajtur lojra të ndryshme. Përdorimi i internetit tani më të jap mundësi të shumta, jo vetëm për mësimdhënje dhe mësimdhënje, mirë po nxënësit tonë, fëmijët tonë e kohën më të madhe e qojnë në internet duke shpletuar faqe ose duke luajtur lojra që nuk ju hinë në punë atyne.
pakot me libra udhëzues udhëtimi nëpër internet. Tashmë janë shpërndarë në disa komunat të Kosovës dhe po ashtu ofrohen falas edhe në formatin elektronik në faqen zyrtare të mashtit. Shikues të ndëruar, këtu përfundon edicioni lajmeve qendrore, të tjera informacioni gjeni edhe në webfaqen gazetatribuna.com. Deri në takimin ton të radhës, mirëmbëjtje.